Besimtarët ortodoks gjatë meshës së mbajtur në kishën Apostull Pavlit dhe Shen Nastit në qytetin e Durrësit janë ftuar të reflektojnë mbi zbatimin dhe praktikimin në jetën e përditshme të besimit. Shpeshherë ndodh që zbatimi si përfaqësor i praktikave kishtare, në vend që të krijojë një nivel të lartë shpirtëror, bën të kundërtën duke krijuar egoizëm, varfëri shpirtërore si dhe mungesë komunikimi. Për këtë arsye duhet të besohet me përulësi dhe po ashtu të zbatohen edhe praktikat kishtare. Pas përfundimit të liturgjisë hyjnore në kishën e Apostull Pavlit dhe Shen Nastit, duke qenë se jemi në prag të festave të nëntorit, Rinia ortodokse e Durrësit dhe zonave përreth ka organizuar një shfaqje me këngë, recitime dhe kërcime të ndryshme, të realizuara nga vetëzonësit e shkollave fetare. E diela ka mbledhur edhe në kishën katolike të Shën Domenikos besimtar të shumë të krishterë. Ato kanë lexuar pasazhe nga Ungjilli I Shenjtë, kanë lartësuar figurën e Perëndisë dhe Jezusit mbi rritë të tij. Ajo që bie në sy është interesi që po tregohet gjithmonë më shumë ndaj besimit, sidomos nga moshat e reja.